Po shohim këtu një foto. Kjo është djali. Ti ke një vajzë edhe një djalë. Po. Me cilin është lidhshmëria më e madhe? Nashta me vajzën, edhe djalin, po ky ma i vogël, pak veç me vajzën. Gjithmonë është lidhshmëria më e madhe me vajzën. A, me vajzën, me thënë drejt, qërë tërë po ki. Se apet, më qite prej. S'po më jasme. Kërkojmë ndjesë, se ndoshta... Deshta me tregu me djalë, e kom ma ndryshe, për shembull, djali është Zoti ka kriju qashtu, edhe vajzën edhe djalin, po djalin e ka kriju me konë ma i fort pak. E tash, E vajzën kur e shoh tu u rrit, e përjetoj keq. Se ndoshta dishin momente të caktume nuk muj me konë afër saj. Endrit, dosh me qenë shumë i fort, je një baba i shkëlqyshëm, je forcë për ta. Kështu që Pe shofim tani edhe vajzën. Vajza dhe të ka ngja. A ndoshta kjo është lidhshmëria se edhe kur ngjan vajza është ajo lidhshmëria se edhe vajza ime më ngjan një lidhshmëri më të madhe me thotë se sa me dy djem. Ja. Po unë e di pak isha. E shef edhe në foto, uh, ishte foto me djalin ku po pije kafe edhe Djali ishte i ulun aty, e sheh që vajzat janë gjithmonë ma afër qëndrojnë, më shumë i japin dashni. Unë e di që edhe kjo shpirtnisht e përjeton këtë situatë me po. Bukur shumë mundon kjo punë. Se duhet me të mundu, e kuptojmë që është e vështirë, po është një diçka që ndodh, edhe është një diçka që ti ki një familje, ti ki dy yje që gjithçka pasunia më e madhe në jetë janë fëmija. Unë e kam një parandjenjë të mirë që kanë m'u bo të hajrit, edhe e di që si çika si djali kanë me mësu prej meje shumë, edhe janë tu mësu, edhe kanë me mujtë me mrri shumë më shumë n'jetë, se përvoja bake i ban pak këto punë. Unë e di që përmes situatës sfidave që i kam pas n'jetë, kam i bo shumë forta edhe kanë me pas një të ardhme ma të mirë. Se unë jam tu tentu vazhdimisht me ja ofru, një, po nashta nuk muj me ofru atë t'ardhme, se nuk është që si një prind që mund me konë punëtor, mund me konë i zoti, nuk është si një prind në karrocë, është pak më dhënë situata, po unë jam tu, thashë ma herët, jam tu marrë qeliza staminale në Turki, ato më kanë nimu shumë pak e, gjendjen e kom shumë më mirë se kom pas, kom pas probleme në toja me nerva, se muskujt tashme ato mi kanë shtrëngu bukur shumë, nuk është të thonë vetëm ecja me qenë, është komunikimi, është janë do gjona tjera që të unë kanë ndiku pozitivisht, nervat nuk janë hala funksionali edhe po më me një mungesë në të ecja, po më pengon shumë. Se boshti kurrizor, o koni nështë i tentum shumë edhe nuk ka arrit m'u kthy normal hala. E kështu që i duhet me pas terapi ma shumë e gjona tjera. Endrit, na po shofim që gjithë kohën fotot, videot cilat po shfaqen e pikërisht këtu janë edhe karrocat, vazhdimisht shpërndan karroca që është një diçka shumë e vlerë që ka mungesë në Kosovë, edhe besa janë edhe të kushtueshme se kom pa që ka karroca me rrymë edhe sa po arrin me me grumbullu mjete për me ble karroca apo po ka ndonjë fond nga jashtë? Jo, me të thonë drejt baki, s'kom siguru fonde prej jashtë hala. Unë angazhona vetëm me, me raste, për shembull. Ka nevojë dikush një karrocë, i mbledhi pak aty, pak aty, edhe ja bëj. Po, këto karroca me rrymë, po kushtojnë shtrejt. Shtrejt po kushtojnë, e është problem, që unë veç sot i kom dhonë dy me rrymë. Edhe, pak ma herët këtu më thirri njëni tha burrë, tha, Endrit, ma bo tha një karrocë me rrymë, bile dhe në katon, tha me tonë me, me pi, tha një kafe, diçka, tha se, Jo me jetë mshele burrë veç mrena. Tash, këto raste më prekin mu, se unë me njëherë jam tip ja që beson. prek, jo, edhe me njëherë e di që është që është që ataj, se kurgjo ma vështirë nuk ka, se me najtë mrena, edhe e di që është e keqe kjo punë, edhe shkoj me, Me njëherë angazhona me, me ja bo zgjidhjen. Tash, sot, dje në fakt, dje, më ka ardhë edhe një kamion prej, prej Zvicre, janë, kanë qenë dy krevot elektrik, dy mashina pastrimit t'enëve edhe një tjetër 112 pako me me tesha, me këpucë, veshje, veshmbathje të ndryshme për të rritur e për fëmi, lodra. Kush i ka sjellë ato? I, përmes fondacionit, shoqata Papëqartë që në Zvicër, i ka pru te une, edhe në terminal doganor ato kanë një Ferizaj përmes fondacionit, 100 pako janë dhonë në Kryq të Kuq Gjilanit, edhe tjerat i kom marrë mu tash unë dhe shoh qysh i shpërndaj, po janë edhe 12 karroca, 10 a 12 karroca nuk e di sa, janë rollator për, për të moshumë, edhe për ata që ecin, po nuk mundën shumë, edhe karroca me krejt varet personi ose çfarë gjendje ka. Kështu, po, po, po për mu po vështirë bake, shumë e vështirë, po do me, me angazhu djem të ri. Besa njona, bashkëshortja, po duhet me angazhu baba, me i marrë, krejt i lonë shpi, ato. E, se nuk më doket më ndaj ma e punë, po më vjen keq pak për tyne që duhet me, me, me shti n'kësi punë, që ndoshta ata që kanë dashtë këtë punë, është normale që kush ka obligim të veta jetën e vet, po unë i, i angazhoj, për mirë, i angazhoj, kom qef me, me bo mirë. Sa të kom mundësi, kom me ju bo njerëzve mirë. Po ka kërkesa të mëdha për karroca? Shumë. Unë nuk e di as çka bojnë njerëz me to, as ku i çojnë, as. Unë më unë krejt dy jenë, më, më thonë ti mu, ja ke thonë filonit. Më thirr apet në telefon mas një kohë, ma lyp tjetrën, e veti ku e le, a ke pas më thy, s'di, jo më prish jo. Nuk di as çka bojnë me të bo. Po atëherë ndoshta kishte qenë ma mirë, po është pak sa problem se me bo një lloj hulumtimi se ndoshta edhe dikush mundet me keqpërdor. Ja, është të vërtet, e di që i keqpërdor. Edhe s'e kam problem, dhe në fund, çka mu në thonë, mu, mu, mu këthy me të bo kafe, thonë, pa i, a i ka bo vetë, pa jo, vëlla, s'i ka bo vetë, e po i ke bo ti, pse i bo, pse po i ban po ja len tjetrit, unë e kom lon derën të hapne, në gjysë një është me më ardhë te, te dera jem, që më ka dojnë 100 herë, veç më së pasin, se pa ja bojë zgjidhjen nuk. I kam dhonë karroca, i kanë marrë, s'mi kanë kthy hiç mo. Mu më ka lypë për shembull, një krevat elektrik, që veç, veç një shembull, 1700 euro, një krevat i ri, Që muna me thonë, as spitali amerikan, as si modeli muna mos mi pas, ma ka lypë për një periudhë 6 muj, kurrë mos po ka kthy. Kurrë, kurrë. Ke kontaktu me person? Po, pa dhe jo, hiç kontaktu, sa dush, s'mi e mas, po. S'kom ko, kom ko. E kom dhonë karrocën një, nuk e di a ka lypë për gjyshën, a për dikon të vetin familjar, Fushë Kosovë, e kom dhonë. Veç si në rast, po, po du me ta përmend, mas një kohë, më ka thonë, jo thënë drejt, ajo i ka ndrru jetë, i kom thonë, kthena e karrocën, i kom pas shku me numra, kthena se po na vi për në rast më tjetër, ne e pastrojmë vetë krejt. Jo, më ka thonë, e kom katun, në qëto e metë, mas një kohë jo mi në me rjep, me lyp, E ke pa në e kom pa në shitje.